Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu tha se shteti i tij është në luftë me lëvizjen palestineze Hamas, e cila lëshoi raketa dhe militantët e saj u infiltruan në Izrael nga Gaza më 7 tetor. Po ashtu, militantët palestinez u përleshën edhe me forcat toksore izraelite. Një skenar i keq do të ishte përfshirja e grupit të fuqishëm militant libanez Hezbollah. I parë si kërcënim i madh nga Izraeli, grupi mbështetet prej vitesh nga Irani dhe ka lidhje të ngushta me Hamasin. Të dielën në mëngjes, Hezbollahu lëshoi një numër raketash dhe predhash në veri të Izraelit, por pa shkaktuar viktima. Nëse Izraeli dërgon trupa toksore në Gaz ose bën diçka tjetër drastike, atëherë Hezbollahu mund të hapë një front në Liban dhe ta mbrojë vendimin e tij duke thënë se nuk ka zgjidhje, duhet ta mbrojë Palestinën. Tha për France 24 Hussein Ibish nga Instituti i Shteteve Arabe të Gjirit. Do të mund ta shohim Izraelin në një luftë me shumë fronte, me grupe të ndryshme të rezistencës, shumica e tyre nën kontrollin e Iranit, tha ai. Shpjegimi me pak fjalë i një konflikti që zgjat prej dekadash dhe ka marrë deri tani mijëra jetë njerëzish. Si nisi gjithçka? Britania e Madhe mori kontrollin e territorit të njohur si Palestina pasi sunduesi i asaj pjese të lindjes së mesme, Perandoria Osmane, u mund në luftën i botërore. Territori banohej nga një pakicë hebrejsh dhe një shumicë arabësh. Tensioni mes dy palëve u rrit kur komuniteti ndërkombëtar i ngarkoi Britanisë detyrën që të caktonte një shtëpi kombëtare në Palestinë për popullin hebre. Për këta të fundit, aty ishte toka e të parëve, por arabët e Palestinës gjithashtu pretendonin të drejtën e asaj toke dhe e kundërshtuan këtë vendim. Mes viteve 1920 dhe 1940, numri i hebrejve që mbërrinin në atë territor u rrit ndjeshëm, shumica e tyre largoheshin për t'i shpëtuar përndjekjes në Europë dhe kërkonin një atdhe. Pas holokaustit dhe luftës i botërore, dhuna mes hebrejve, arabëve dhe britanikve u përshkallëzua. Në vitin 1947, Organizata e Kombeve të Bashkuara votoi që Palestina të ndahej në dy shtete të ndryshme, një për hebrejnë dhe një për arabët, ndërsa Jerusalemit ju dha statusi i qytetit ndërkombëtar. Plani u pranua nga udhëheqësit hebrejnë, por u refuzua nga pala arabe dhe nuk u vukur në zbatim. Krijimi i Izraelit dhe katastrofa. Në vitin 1948, të pafuqishëm për të zgjidhur problemin, sunduesit britanik u larguan dhe udhëheqësit hebrejnë deklaruan krijimin e shtetit të Izraelit. Shumë palestinez kundërshtuan dhe kështu nisi lufta. Trupat e vendeve arabe fqinje pushtuan territorin. Qindra mijëra palestinez u larguan vetë, ose me forcë, nga shtëpitë e tyre, një ngjarje të cilën ata e quajnë Al-Nakba, ose katastrofa. Kur luftimet përfunduan një vit më vonë, Izraeli kishte marrë kontrollin e pjesës më të madhe të territorit. Jordania kishte pushtuar një pjesë që më pas u quajt Bregu Perëndimor, ndërsa Egjipti kishte pushtuar Gazën. Jerusalemi u nda mes forcave izraelite në Perëndim dhe atyre jordaneze në lindje. Për shkak se palët nuk firmosën kurrë një marrëveshje paqeje, secila palë fajsonte tjetrën dhe në dekadat që pasuan luftimet nuk u ndalën kurrë. Në 50 vitet e fundit, Izraeli ka ndërtuar vendbanime në zonat e pushtuara, ku sot jetojnë më shumë se 600.000 hebrejnë. Palestinezët thonë se këto ndërtime janë në shkelje të ligjeve ndërkombëtare dhe pengojnë paqen, por Izraeli e mohon këtë. Çfarë ndodh tani? Tensionet mes palëve përshkallëzohen shpesh. Gaza drejtohet nga grupi militant palestinez Hamas, i cili ka kryer disa herë luftime me shtetin Izraeli. Izraeli dhe Egjipti kontrollojnë kufirin e Gazës për të mos lejuar që Hamasi të marrë armatime. Palestinezët në Gaza dhe Bregun Perëndimor thonë se vuajnë për shkak të veprimeve dhe pengesave të shtetit të Izraelit, ndërsa autoritetet në Tel Aviv thonë se veprojnë vetëm për vetëmbrojtje. Ka disa çështje mbi të cilat Izraeli dhe Palestina nuk mund të jenë në një mendje. Këtu përfshihet e ardhmja e refugjatëve palestinezë, qëndrimi apo largimi i hebrejve të vendosur në Bregun Perëndimor, ndarja e Jerusalemit dhe, ndoshta çështja më delikate, a duhet të kenë palestinezët shtetin e tyre për krah atij të Izraelit. Bisedimet e paqes zhvillohen prej 25 vitesh, por deri tani askush nuk e ka zgjidhur dot këtë konflikt. Izraeli vetë se ka zhvilluar 4 luftëra me militantët palestinezë në rripin e Gazës që kur forcat dhe kolonet e tij u tërhoqën nga ky territor më 2005. Luftërat janë zhvilluar më 2008, 2012, 2014 dhe 2021. Më poshtë mund të mësoni gjërat kyçe për luftërat mes Izraelit dhe Gazës. Më 27 dhjetor të vitit 2008, Izraeli nisi një fushatë të sulmeve ajrore kundër militantëve në Gaza. Operacioni u quajt Plumbi.
Ky operacion synonte që të ndalte sulmet me raketa të palestinezve në territorin e Izraelit. Më pas, Izraeli dislokoi edhe forca toksore. Deri kur u shpall armëpushimi më 18 janar, 1400 palestinez dhe 13 izraelit u vran. Më 14 nëntor të vitit 2012, Izraeli nisi operacionin e quajtur Shtylla e Mbrojtjes. Izraeli kreu sulme me raketa dhe vrau komandantin kryesor të Hamasit, Ahmed Jaabari. Në konfliktin që zgjati 8 ditë u vran 177 palestinez dhe 6 izraelit. Militantët në Gaza lëshuan mbi 1000 raketa në territorin e Izraelit, por qindra prej tyre u penguan nga sistemi i mbrojtjes ajrore i quajtur Kupola e Hekur. Më 8 korrik të vitit 2014, Izraeli nisi operacionin sa i mbrojtës. Sërish, ky operacion synonte të ndalte raketat palestineze dhe shkatërimin e tuneleve që përdoreshin nga militantët për të infiltruar në Izrael. Izraeli ju kundërpërgjigj breshërive të raketave të lëshuara nga Hamasi me një fushat 11 ditore të sulmeve ajrore dhe të artilerisë. Në këtë konflikt u vran të paktën 248 persona në Gaza, përfshirë 66 fëmijë. Në anën izraelite u vran 13 persona, përfshirë një ushtar. Hamasi kishte kryer sulm me raketa pas përleshjeve mes forcave të sigurisë së Izraelit dhe palestinezëve në kompleksin e Xhamis Al-Aqsa në Jerusalem. Si pasoj e përleshjeve, qindra palestinez ishin plagosur. 5 ditë luftime midis Izraelit dhe grupit tjetër militant në Gaza të quajtur Gjihadi Islamik, lanë të vrarë 33 persona në Gaza dhe 2 në Izrael, një punëtor palestinez nga Gaza dhe një Izraelit të moshuar. Përmes sulmeve ajrore, Izraeli vrau të paktën 6 figura të larta të Gjihadit Islamik, që konsiderohet grup terrorist nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Të paktën 6 fëmijë dhe shumë civil po ashtu u vranë në Gaza, para se Egjipti të negocionte një marrëveshje armëpushimi. Sulmet e 6 tetorit friksuan të gjithë njerëzimin. Një skenar i keq do të ishte përfshirja e grupit të fuqishëm militant libanez Hezbollah. I parë si kërcënim i madh nga Izraeli, grupi mbështetet prej vitesh nga Irani dhe ka lidhje të ngushta me Hamasin. Të dielën në mëngjes, Hezbollahu lëshoi një numër raketash dhe predhash në veri të Izraelit, por pa shkaktuar viktima. Nëse Izraeli dërgon trupa toksore në Gaz ose bën diçka tjetër drastike, atëherë Hezbollahu mund të hapë një front në Liban dhe ta mbrojë vendimin e tij duke thënë se nuk ka zgjidhje, duhet ta mbrojë Palestinën. Tha për France 24 Hussein Ibish nga Instituti i Shteteve Arabe të Gjirit. Do të mund ta shohim Izraelin në një luftë me shumë fronte, me grupe të ndryshme të rezistencës, shumica e tyre nën kontrollin e Iranit, tha ai. Çfarë do të ndodhë në të ardhmen? Me shumë gjasa, zgjidhja do të vonojë. Plani më i fundit i paqes, i hartuar nga Donald Trump kur ishte president i Shteteve të Bashkuara, dhe i quajtur prej kryeministrit Izraelit Benjamin Netanyahu si marrëveshja e shekullit, është hedhur poshtë nga palestinezët si e njëanshme dhe nuk u vu kur në zbatim. Ju lutem bëni subscribe kanalin dhe klikoni mbi ikonën e ziles për të njoftuar për videon e radhës. Faleminderit.